ndrojmë të ky moment i parë, të kjo përplasje, Muratit e fakti që nuk lejuan fillimisht të hynë në parlament. Si pasi ishte rastësishme, ai 15 minutë? Shiko, unë nuk besoj që kemi të bëjmë me një skenar që vetëm 15 minuta mos i lënë të hynë. Ka ndodhur edhe herë tjera, edhe raste tjera, seancat më parshme, edhe vjet ka ndodhur, kur deputetët që nuk kanë qenë përjashtuar, madje në disa raste edhe deputetët e Partisë Socialiste, nuk janë lejuar në një farë mënyrë janë bllokuar sepse ka ndodhur ajo për leshje aty para hyrjes së parlamentit edhe janë vënuar disa minuta. Pra unë besoj që ne jemi këtu mbledhur për të diskutuar në një farë mënyrë aksionin politik. Nuk besoj sot pra që ishte një qëllim për t'i penguar 15 minuta. Sot ishte një ditë e veçantë sepse përveç po themi qëllimit të opozitës për të penguar seancën ishte edhe një protestë para parlamentit. Si e protestën një... para parlamentit? Po shiko, ai ishte ndryshe nga herët e tjera, kishte më tonus. Shiko, pa tjetër, opozita kishte kohë që nuk organizon dhe po themi një protest mirë fillë, sepse nuk më qënë protest ato grumbullime që bënë për natë në poshtë shtëpisë së Berishës. Ishte një protest me pjesëmarrje të kënaqshme, por do të thotë që kishte një prezencë të shtuar të policisë, të forcave speciale, të gardës, kështu që në këtë kuptim unë besoj që edhe fakti që deputetët e papërshtuar mbetën jashtë për disa 15 minuta, thoni ju, besoj që është pasojë e kësaj, pra e masave të shtuara të sigurisë. Për sa i përket pasaj aksionit të opozitës që ka vendosur të pengojë zhvillimin normal të seancës parlamentare, unë do të thoja që aksioni parlamentar ose ekstra institucional, ndoshta edhe ekstra parlamentar, sepse fund fundit mos te imi i zhvillimit një seance normale, është një po them një aksion ekstra parlamentar. Nuk do të parë shkëputur nga aksioni politik i përgjithshëm i opozitës. Pra çfarë po bën opozita për të zgjuar në një farë mënyrë atë nervin e shqiptarëve dhe për të rritur mbështetjen e saj në popull në elektorat. Pra sigurisht që ne besoj bijem dakord në parim që për sa kohë sankcionohet në kushtetutë e drejta për ngritur komisione hetimore është e garantuar, por nga ana tjetër ne e dim se sot doli në konferencë për shtyp kryetari i gjykatës kushtetuese që tha është e paimagjinueshme që institucionet nuk zbatojnë vendimet e gjykatës kushtetuese dhe kishte pikrisht për parlamentin, por nga ana tjetër duhet parë dhe unë mendoj që ngre pikpyetje fakti se si po e përballon këtë situatë opozita dhe aksioni politik i saj. Pra jo thjesht marrëdhënia me parlamentin, unë besoj që aksioni politik i opozitës duhet dalë nga parlamenti, duhet atë që kemi thënë deri tjetër. Apo del për shkak kjo tregon që po del sot për të parë kishte një lloj lëvizje, pra nuk ishte më një njëti skenar. Protestat gjithmonë shërbejnë. Kur bënte më lajm. Protestat gjithmonë shërbejnë për të ngacmuar atë nervin opozitar, patjetër janë një lloj sinjali, por nga ana tjetër unë besoj që opozita gjatë 5-6 viteve të fundit e ka përvuar rrugën e revolucionit, opozita ka përvuar rrugë edhe më radikale, siç ishte djegja e mandateve, pra ndërprerja marrëdhënieve me parlamentin, siç ishte mospjesmarrja në zgjedhjet e pushtetit vendor, gjë që për mua ishin dy pika shumë të rëndësishme, të cilën ata po i vuan pasojat edhe sot e kësaj dite, ka përvuar edhe protesta, po themi, të ashpra, kur kryetari i Partisë Demokratike ishte Lulzim Basha. Unë besoj që, e di, si shta zërë Lulbanja, ka dy, edhe brenda opozitës ka dy teori ose dy rrugë se çfarë duhet ndiqet. Unë besoj që brenda parlamentit mund të ndiqet rruga parlamentare, por paralel me këtë mund të bëhen, pra mund të bëhen dhe protestat, ose aksioni ekstra parlamentar që është dalja në bazë takimi me elektoratin me njerëz. Unë shoh që shumë pak, me këtu e mbyll, shumë pak deputet të Partisë Demokratike janë fjalavien në fundjavë, në zonat e tyre elektorale në takim me njerëz të thjeshtë dhe për mua këtu duhet të filloj aksioni politik. Strategjia e opozitës. Mund të diçka me që jemi këtu. Dëgjova edhe me që të cegu erli atë çështjen e kryetarit të gjykatës kryetuese. Janë bërë vit tani gjykatë